Jëmë në ata në rrugë. Ashtu si kundër plot e plot tjerë në Greqie, në Italie, ku doj. Nuk i lëmë. Kjo është gjëja që... Urdhë? Do të bëjmë të gjitha ato që duhet, do të bëjmë edhe amnistin, për cilën rrath parë duham të kemi një draft sa më dakordsuar me miqë dhe me partnerët tanë, se është një gjë që duham të bëjmë në mënyrë konfliktuale, asi kashillëk, ndaj askujt, se s'është fare ky qëllimi. Qëllimi është ta bëjmë këtu për njerëzit tanë, për vendin tonë. Dhe, pastaj, do duhet të gjejmë edhe mbështetjen e nevojshme në parlament, që është fazë tjetër. Nuk po ju mbaj më gjatë me fjalët e mia, se unë kam diellin anash, ju e keni qenë si më përballë, po kush dëshiron të thotë diçka, nëse dëshiron, me shumë kënaqësi jemi këtu për ta dëgjuar. Ashtu si kundër, me shumë kënaqësi jemi këtu për të dëgjuar edhe vërejtje, kritika, sugjerime, çfarë do të qoftë. Por para se t'ja u kaloj fjalën, ju shpreh të gjithë respektin dhe mirënjohjen për shembullin që jepni, për punën që bëni, sepse nuk është vetëm për të ardhurat në familje tuaja, nuk është vetëm për letësin relative në jetën tuaj, por është edhe për frëmzim për të tjerë. Se këshu, thot populli, shiko rushi, rushin dhe piqet. Kur kemi ardhur para ca kosh, vila Përmeti ishte da ndyshja e parë në gjithë të zonë. Ku s'kishte rrugë, tu s'kishte rrugë. Edhe ideali, me shumë pasion, me shumë këmgullje, ndezi qirin e ti, si që thot nën Tereza, në vënd se të malë koshë rësirë, ndizin qiri, ndezi qirin e ti, e bëri dritën e ti. Dhe pastaj drita fillojt për hape, vazhdoj Mirela me Almën, me gjithë kaldrëmet, vazhduan të tjerë, sot me shumë knajsi pashë që të tjerë pëpunojnë, dhe kështu, kjo zonë, kjo zëmër e ndaluar e Përmetit për aq shumë vite, e fshehur mbas plurit e mbas ferrave, zhytur nëpër gropa, do bëhet një burim ekonomie. Jo vetëm për ato familje, por për gjithë komunitetin. Dhe kështu, zonat me radhë do të bashkangjitet me njëra tjetërën, dhe në këtë parajsë që Zoti apo natyra, për ata që nuk besojnë në Zot, i ka dhuruar këti vëndi, Shqipërisë, po edhe njerëzve të kësaj zone Përmetit, do ndryshoj gjithë shka. Si qeftoj dhe Kryeministri, në fakt, ndërkohë që ju flisnit, pjesën më të madhe, tuajen kemi folur, ju kam ardhur në për bizneset tuaja të vogla që nga Kastrioti, që është një ndër bletëritësit me emër të Përmetit bashkë me Florën, Flora Sali nga Gostivishti, që në fakt janë zonat vështira të dy, po pasioni nuk i ka ndaluar jo vetëm të merren me rritjen e bletëve, dhe në Përmet janë rreth 40% e bletëritësve që kanë marrë përfituar nga skema kombëtare, ashtu sikur se mbi 200 fermer kanë përfituar nga skema kombëtare, ashtu sikur se 15 agroturizme kanë përfituar nga grantet e AZB-s, por ka si që është Habibi në një zonë që në fakt e ka këthyrë në emblem në gosnisht për cilësim, produktin dhe shumë shpejt dhe agroturizmin. Në mos gabohem sa po keni marrë dhe certifikatën e agroturizm para një jave, tak zoni. Kastrioti tjetër që ka apur, ka këthyrë shtëpin e vetë apartamentet në Bujtin. Pra, rastet janë të shumëta, por do shta ju i tregoni shumë më mirë se sa ne. Vasua dhe Kastrioti tjetër që hotelet i investuan në qendrën e qytetit dhe i ri i shtuan dhe i zbukuruan. Habib. Përshëndetje zoti kryeministër. Është kënaqësi për të gjithë neve që këtë turn takimesh ju e filluat me qytetin e Përmetit. Kjo tregon vlerësim
Unë jam Habib Jashari, banus në Tiranë, me profesion gazetar, dhe kam investuar në fshatin tim të lindjes që kisha hikur që 60 vjeç dhe u ktheva rreth 65 vjeç. Para 7 vjetësh isha në një dilemë shumë të madhe. Në mes të Tiranës kisha një pronë dhe kisha mundësinë që në atë pronë të zhvilloja, të bëja një pallatë apo gjysëm kulle, apo ato lekë të merja dhe të investoja në fshatin tim të lindjes. Kam luftuar shumë me veten, me familjen, me njerëzit e mi, kisha shumë njerëz kundra, u dukër si një aventurë që do bëja, dhe si përfundim vendosa që gjithë kursimet e punës time 40 vjeçare në fushën gazetarisë dhe të reklamave, të investoja në fshatë. E fillova me shtëpinë e prindërve, se kisha nënën gjallë rëmet pas, që dhe ajo të shikonte 5 ditë të mira. E ktheva shtëpinë në një bujtinë. Dhe pastaj fillova të investoj në sektorin e vreshtarisë, ku sot kam 15 hektarë breshta. Kim parasysh që është një fshat 9 kilometra nga këtu, por në një zonë shumë të thellë. Kam ngritur kantinën dhe distilerin me synimin për të prodhuar rakin dhe konjakun për eksport. Rakin dhe konjak shqiptar. Dhe jam i lumtur, jo i gëzuar, po i lumtur që po i arrij qëllimit. Me shaka u them njerëzve që edhe gjethet dushku të ishin lekët e mija, do kishin barëvor. Kam gjetu një mbështetje shumë të madhe nga programet e i partit. Në dy thirrje, në dy projekte që kam paraqitur, kam dalë fitus. Dhe me shumë ajo të vogla, do më investimi që kam marrë në ato dy projekte është mbi 900 milion lekë të vjetra, ku 70% e kësaj shume kanë qenë grant që është i gjithë investuar në fshatin tim të lindjes. Me zi pres që të hapet thirrja e tretë e i partit tre, kam gati projektin për të zgjeruar akoma më tej distileri, fabrikën e prepunimit të lëngut të rrushit, natural, dhe produktin e mjaltit, sepse vëmëre që në zonë e Përmetit, që është një nga prodhuesit më të mëdhej të mjaltit, mjalti akoma sot shitet me bidona plastik, dhe synimi im është që të arrit të grëmëlloj të gjithë këtë sasi, të prepunoj dhe të kem si një pjesë të konjakut, të rakisë dhe të mjaltit. Desha synimin e kisha dhe për prepunimin e frutave për glikot, por është shumë e vështirë në zonë që kam sepse duhet prodhim. Puna është që të mos futemi në s'kemi lëndë parë. Duhet lëndë parë që të arrish që të... Për të mos gjatur shumë, kam një kërkesë që duket e vështirë, po duhet me... Vështirësia jo me madhe është zonë e jonë, zona zërë kadestrale, është akoma e pazhurnuar. Nuk bim dot asnjë veprim në dritë e dora kur i partit na kërkon dokumentat e pronësisë. Nuk është ajournuar dhe nuk na i njohin. Dhe pa njohjen e pronës është shumë vështirë. Interesohemi me zotin Lame, zoti Lame thotë që hipoteka tani nuk përbën më problem, s'ka lajmë, se janë zgjidhur problemet, por për zonën tonë në Përmet është shumë problem. Bashkia nuk e përballon dot ajournimin e tokave. Dhe pa një dokument pronësie nuk s'ke çfarë të bësh. Luftë të bëjmë me i partin sepse duan dokumentat, duan certifikatat.